Kjo që kiq varre, thomin e ndibër, që thënë gurë. Por unë i kam vuni bishtekri se do të thëjaklin. Trasia aklit të 8 cm. Data 25 janar 2024. Shikoni që nuk pikon as një gjët minus 12 grad. Ju lutem gjithë shikuzve që mdjekin, mos u mbini video rusi e video tjera, por unë jam bizet shurku dhe sfidoj gjithë botën. Gjithë këtini. Kam vesh këpuc për arsi se kam në gurë këto dhe mos qaj këmbët. Jo për tjetër gjë. Shikonja trasin e aklit, shikonja, që? Pëtë maj pak. Që? Trasi e aklit. Një sekund, maj. Rase se besoni, jagu i kini, live, në video. Këthejnë pak aklin këtë që duket e trasha. Këthejnë. Okej. Okay. Këthejnë me që kiqë. Këthejnë. Pup. Këthet, mësë e trash. Tani kemi seansën e dytë në bor uj akut zdo gjë unë sfidoj. Dhe me pas kujdes më në rëshqesi këmbët. E bismillah. Gjithë bota bën banja, ke ligjat unë bën banja në akull, këtu. Ata smuhur, unë e që, ohohoho, kom baj kom. E, galla ato bir, hajni kush dën jetë, një jetë shëndes me të vijë këtu, mas me jetë futët këtu. Po shëndes, gazetar, je mëj inderumbi dhe falenderus për Allahut të madh për Zotit, që vinë edhe viziton i Zeshulkun, i bën intervjit i Zeshulkut, që është njëri më bën e avendurat më ekstreme, jo në Dibër, po gjithë Republikën edhe në gjithë Balkanin. Falenderoj dhe ty që bën të mundur promovimin e vlerëve të Dibranit. Respekte, mëro pafshim, ju përshëndes zidhve! Dilte se, hajt, dilte. Nëmaron baterit. A e ke karikua ta jo! Baterit! Unë këtu më ke, nuk trebë më sa një vizet shulku! Tërzat! Ku shkoj, këtu të raje! Tërzat! Hik një ngrafi kësëpa ju! Hikëm në vete, ku t'vim... U përshëndes, për hatër t'ujnë e njerë këtu, që? Tarzoni, Tarzoni t'ibër! Respekt, u përshëndes gjithë, gjithë patriot e mi, gjithë shqiptarë këtë që ndodët, gjithë Kosovarë, gjithë shqiptarë të Macedonisë, gjithë Europën, gjithë botën, gjithë shqiptarë të Amerikës, që përshëndesin,
me në përmjet rreteve sociale. Unë me xhupin e kam ftohtë, bo. Respekt, faleminderit. Me kifeta, përshëndes. Përshëndes Adnan Elezi, përshëndes Mahir Jankulli që garga Bulshiza. Mëro pafshim. Hajde, zëtë më të të shkimi jo, Mahir, a Mahir? A je ljo, si shkom, me shnet? Po të e Mahir? Na qëtë Adnan Elezi? Unë e kia, shkimi më, kur erdhët? Ja, pra, kjo është Tarzani Dibërës, kjo është Tarzani Dibërës. Ka që 5 minuta ku më hinë uj, edhe trupi vevje të unë zhe. Jo të uftof, përshëndet o mikë. Po, po, po. Respekte. Përshëndet unë. Ue bish. Që, që, që. Këthe e pak shumë, këthe e pak shumë. Që. Mësë e ka shumë, vërë më është. Që ta e ka që pak, krak. Sa i matë si ardhe. Unë e kia. Na më varen, varen, varen. Varen të fëta. Mjaftë, mjaftë, mjaftë. Ja ke kajnë, ja ke dalë. Hajnë. E shumë bëtë.